sisht, thimi. Edhe eurodeputet dhe kryetari bashkisë marrës, këtu e kanë fjalën. Ai u zgjodh. Po çfarë do zgjedhë ai dhe ku është? Ku do jetë? Do jetë eurodeputet aty në parlament apo kryetari bashkisë marrës? Po nëse dënohet, çfarë, një sekondë, nëse dënohet nga apeli, pastaj ai nuk ka më drejt sepse ka ligjin e dekriminalizimit në Shqipëri. Ndërkohë që Parlamenti Evropian nuk ka ligj dekriminalizimi, kështu që detyrimisht bie pjesa e kryetarit të bashkisë. Jo, unë kisha nëse ai nuk e dënon dhe nëse ai merr mandatin e kryetarit të bashkisë i marrës, a do jetë ai dhe eurodeputet? Ja. Po nuk pranon, po pra të dyja, kështu që është ai që ka të rruar thimi pjesa juridike, po them. Ndërsa pjesa politike, unë them që qeveria shqiptare këtu ka marrë një qëndrim të drejtë, të saktë, dhe duhet ta themi ashtu siç është, dhe këtë qëndrim ajo duhet vazhdojë ta mbajë. Jo eurodeputet të zgjidhet Fredi Beleri, por edhe kryeministri i Greqisë të zgjidhet Fredi Beleri. Shqipëria është një shtet sovran i pavarur dhe nuk ka lidhje fare me ndikimet apo me presionet që vazhdon të bëjë Greqia. Unë kemi dhe bashkë kemi diskutuar, nuk ka politikan me origjinë apo pa origjinë greke thimi që ti vendosi kushte shteti shqiptar. Nuk mund të ketë. Atë ka zgjedhur populli i marrës, okay, nëse ka zgjedhur patjetër ta takzoj atë post. Por nëse vendimi i gjykatës nuk e lejon atë, më fal pasaj, si do vemi ne? Edi Rama nuk ka ndërhyrë për Fredi Belezë kjo. Nëse kishte për ndërhyrje Edi Rama ndryndej për ushtrinë që Spaku ja ka futur brenda, nuk ndryndej për Fredi Belezë. Kështu që unë mendoj që deri këto momente, edhe nëse shtohen tensionet me Greqinë, ti si pa e shikon që Foko? Një shtim? Po kjo është një kartë, apo jo? Jo, kjo është një kartë e fortë tyre që duan t'i vendosin kushe Shqipërisë, dhe unë presi ata të arrisin presionin, por kam të njëjtën parashikime dhe programe që nuk do t'a haj këtë presion, t'a themi troç. Dhe situata do vazhdojë tillë që Greqia zyrtare mund t'a pengojë Shqipërinë. Por unë për mendimin tim përballë asaj pengesës që mund të bëjë Greqia dhe dinjitetit të shtetit shqiptar, unë personalisht zgjedh dinjitetin e shtetit shqiptar. Boll më Greqia ta vendos kushte ne, sepse kushte Greqia ka vendosur thimi edhe për antarësimin tonë OKB, se është harruar kjo. Në vitet 50, 3 vjet e bllokoi Greqia antarësimin e Shqipërisë në OKB. Po pastaj u bë Shqipëria antare e OKB-s. Dhe për çfarë e kishte ajo? Sepse na ka sulmuar ne, thoshte. Shiko çfarë argumenti. Në fakt atë sulmoi Italia, me Italinë e vënë ligjin e lutës. Ne jemi akoma lutë. Dhe tani, ndërsa vendi nga e sulmoi Italia, pra Shqipëria, ajo e ka akoma ligjin e lutës. Me një vend thimi që ekziston akoma ligji i lutës, më fal. Megjithatë, Shqipëria nuk ka qenë një gabim. Jo më kodë Rama, dhe unë për veten time atë fjalimin e Ramës në thimi unë e vlesova, sepse ai ju referua fjalve të atit themelus të shtetit shqiptar, Ismail Qemali, i cili për para se të shpalte Shqiprin shtetë pavarur, ka bërë një vizit në Greqi, që është historike, dhe vetëm për fjalët e mira që tha atere, dhe për kërkesën për miqësi, e kanë akuzuar dhe akuzojnë akoma si tradhtar për Greqinë. Jo, ai ishte vizionar dhe ishte një diplomat i klasit parë, nuk ishte një thjesht që një njerëz që erdhi rradha për të bërë kryeministër i parë i Shqipërisë. Dhe e dyta, meqense ai kishte bashkortën greke, Kleoniqi Sumerli ishte greke, këta e sulmonin sepse ai bënte deal me Greqinë. Jo, ai ishte vizionar për raporte normale me Greqinë. Dhe fjalimi i tij, ose më saktë edhe një letër që ai shkruaj ti, është i jashtëzakonshëm. Shqipëria e ka si shtrat ose si model thimi këtë që ka bërë Ismail Qemali. Edi Rama është i pari që e kapi, bravo i qoftë, nuk e di kush ka këshilluar atë, sepse ai është një gur i fortë themelit të marrëdhënieve normale Shqipëri-Greqi, ndërkohë ne sot duket sikur kthehemi mbrapa. Do të thotë kjo është e papranueshme. Greqia nuk mund të vendosë kushte thimi Shqipërisë që lironi Belerin ju, do të thonë ideja me pak fjalë çfarë është? Rama të takoj Dumanin, e di thotë, ore, mirë këta të mitë, iku pa jo punë, po me Greqinë që ta regulojnë, liroj Belerin dhe e i ta liroj, dhe pasaj Greqia do dhe të çlirohet. Dhe ne ja të reformën drejtësi pasaj
E shkatërrojmë komplet. Qafuku, shumë faleminderit. Ishte kënaqësi shumë të kisha në këtë bisedë, të uroj një vijim ditë sa më të bukur. Faleminderit shumë. Okej, okay, a do